Task Force Permanente e përbashkët e përbërë nga Policia Kufitare e Portit të Durrësit, Policia Kriminale e Drejtorisë Vendore Durrës dhe Autoriteti Doganor i Portit mësohet se kanë konstatuar një kontener të paplumbosur të ngarkuar me banane dje. Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve në seksionin për hetimet e krimit ekonomik dhe financiar në bashkëpunim me Prokurorinë Rrethi Gjyqësor Durrës, vënë me dije se arrestuan në flagrancë për veprat penale shpërdorimit të tyrës, thyrja, heqja, zvendësimi i shenjave të sigurisë të autoriteteve doganore, kryer në bashkëpunim për 20 shtetas, punonjës në sektorin e sigurisë. Arestimi u tyre u bë pasi qatë kontrolit të kryer nga Task Force Permanente, është konstatuar një kontener i paplumbosur me plumbçe. Pasi është hapur ky kontener, është vënë se sipërfaqja e tij ka qenë ngarkuar me arka me banane dhe se në kontener mungonin disa arka. Seksioni hetimeve në Drejtorinë Vendore të Policisë Durrës, në bashkëpunim me atë të Departamentit të Policisë Kriminal me Policinë e Shtetit, në drejtimin e Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor në Durrës, mësohet se po vijojnë punën për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të personave të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje. Materialet e para hetimore i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme procedurale.